Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Të nërë vëllezër, ligjëratën e kalume e pamë se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u drejtu në qytetin e Taifit, duke kërku ose duke trokit një derë tjetër ose të re të Davetit. Dhe lam pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke u largu nga Taifi, i sulmum, i gorzum, i prekt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i refuzum nga ana e banorëve të Taifit. Ama edhe pse ishte i sulmum, edhe pse ishte i refuzum, ai sallallahu alaihi wasallam nuk e humbi besimin e tij, misionin e tij dhe shpresën e tij në Allahun subhanahu wa taala. Mi po vëllezër, nuk është pyetja kur flasim për Taifin vetë si janë sjell njerëzit e Taifit me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Po është pyetja dhe është mirë me e ditë dhe përgjigjen se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është sill me to, edhe pse ata kanë sulmuar dhe kanë lëndu atë alayhi salatu wassalam. Ngjarja e vëllezërve të Taifit neve nuk na tregon vetëm se sa shumë është plagos pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po edhe na tregon se sa e pastër ka mbet zemra e tij pas krejt sulmeve dhe këtij refuzimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vëllezër edhe në këtë rast e tregoi madhështinë e moralit të tij, sepse madhështia e moralit duhet me dalë në shesh atëherë kur ka sulme dhe kur ka ofendime dhe sharje, jo vetëm se kur i në rahati. Andaj kjo u shfaq domethënë kur njeriu domethënë sulmohet, lëndohet, shahet edhe ofendohet, çatëherë ti duhesh me tregu moralin tan, ajo kur i vetëm se në rahati. Vazhdim vëllezër, do të flasim për një vetmi që është për vetmive më të rënda, domethënë që është vetmia që ka përjetu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë ngjarje të veçantë. E që është vetmia e rëndë atë kur domethënë thirrsi, edhe pse është në mesin e shumë njerëzve, po nuk i mirret fjala e tij. Edhe pse ai këshillon, ama këshilla e tij nuk pranohet. Edhe pse ai u do të mirën, ama ai refuzohet edhe sulmohet. Dhe këtë vetmi e ka përjetuar pejgamberi alayhi salatu wasalam, i cili ka shumë shlirë me i thonë, pse mua majtun e shumë gajlën, e jemi është vesh me kumtu mesazhin e Allahut azza wa jall. Unë e kam bë temën, mesazhin e kam çuar në vend, funi fundit çka doje në të bëjë Allah azza wa jall me to, në të dënoje, sepse ata fundja edhe kanë merituar dënimin e Allahut sepse kanë refuzuar të dërguarin e Allahut. Ama pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk bëni kështu sepse nuk është ndikuar nga masa dhe nuk është ndikuar nga turma pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe nuk është nis në bazë të trokitive të njerëzve, pa i bazën e ka pas që ka qenë mesazhi ose që ka qenë daveti që ka ngarkuar Allahu subhanahu wa taala me të. Në Taif pejgamberi alayhi salatu wasalam vëllezër nuk e gjeti mbështetjen e prizve, nuk e gjeti mbështetjen e banorëve ose turmës së Taifit, ama mbeti me Allahun azza wa jall. Por arsye që ka mundsi njeriu me pas këtë njerëzit me vete, më mos me pas Allahun. Ka mundsi njeriu me pas këtë njerëzit me vete, po mos me pas Allahun dhe kështu është i humbur. Po ka mundsi njeriu mos me pas kërkan, po ka Allahun dhe kështu jeton i lumtur. Por arsye se vetmia me Allahun është shumë më e mirë se sa shoqëria me dikën pa Allahun. Shoqëria ose vetmia me Allahun është më e mirë se sa shoqëria pa Allahun. Në fund o vëllezër, pejgamberi alayhi salatu wasalam pas mundimeve, gurzimeve edhe gjakosjes, u mundu dale dhe dul nga Taifi bashkë me Zeidin radiallahu anhu. Dhe kur dolën për Taifit, u ndalën te një kopsht që ishte me hardhi rushi. Kopshti ishte i dy mekazve, Utbe ibn Rabias edhe Shejbe ibn Rabias. I keni dëgjuar besoj këto se janë kon prej armiqve më të mëdhej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekë. Mi po ne kemi përmend që në Taif pasanit kanë pas edhe vende dhe toka dhe kopshte. Sikur se edhe në këtë rast, domethënë Utbe ibn Rabia dhe Shejbe ibn Rabia kanë pas një kopsht në Taif ose në afërsi të Taifit. Në këtë kopsht pejgamberi alayhi salatu wasalam po nalet. Nuk po nalet me një kopsht ose me një shtëpi të dikujt që ka mik, ose të dikujt për muslimanëve që është duke prit, po bashkë kundërshtarëve që i ka pasur në Mekë. Mi po do të kthejna pas pak domethënë tek ngjarja e këtyre dyve, ndërsa tash kur po nalet pejgamberi alayhi salatu wasalam po ulet në hijen e hardhis, që ashtu i lot, i plagost, edhe me kom të gjakost të alayhi salatu wassalam,
Taifi vetëm se e kishte refuzuar, ndërsa Mekja ishte më shumë e rrezikshme për me shku. Taifi e kishte refuzuar, ndërsa Mekja më ishte vend shumë i rrezikshëm. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këto momente po I kthehet atij që dera e tij nuk mshelet asnjëherë, që është dera Allah subhanahu wa taala, dhe është transmetuar në këtë rast se ka bën një dua që është dua shumë e veçantë dhe shumë interesante dhe shumë madhështore, edhe pse për nga zinxhiri është I dobët, po në pjesë ulemave kanë thonë që është e pranueshme për arsye se kushdo që analizon këtë dua do e shohë që një dua e tillë, domethënë është vështirë me dal prej gojës përveç një gojës një pejgamberit. Andaj në këto momente është transmetuar se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: Allahumma ilayka ashku da'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas. Wallah, unë po të ankohem ti duke pas parasysh sa I pafuqishëm dhe sa I dobët jam karshi njerëzve. Ya arhamur rahimin anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi. Ka thonë o ti që je më I mëshirshmit, o ti që je Zoti I dobëtive, dhe ti që je Zoti jam. Ila man takiluni ila ba'idin yatajahhamuni am ila aduwin malaktahu amri. Wallah ndort kujt po mlen. Dorën atij që është I largët, po që sillet ashpër me mua, apo dorën atij I cili është armik dhe që ka pushtet mbi mua. Pastaj thot illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali walakin afiyataka hiya awsa'u li. Ka thonë o Zot jam, nëse ti nuk je I zemru me mu, çka do të ndodhe me mu nuk e kam gale. Walakin afiyataka hiya awsa'u li. Mi po thot mirçenia është më e gjatë për mu. Mirçenia jote është më e gjatë për mu. A'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi amru ad-dunya wal akhirah. Ka thonë kërkoj strehim mbrojtje me dritën me nurin tan, që ka shkëlqy çdo errësirë dhe e ka rregullu dunjon edhe ahiretin. Pro kërkon me një prej cilësive të Allahut subhanahu wa taala po bën tawassul pejgamberi sallallahu alaihi wasallam min an tunzila bi ghadabaka aw yahilla alayya sakhatuk. Kërkoj mbrojtje që të më zbret ose të më kaplon zemrimi dhe hidhrimi jot. Laka al-utba hatta tarda wala hawla wala quwwata illa bik. Ka thonë Allah nuk ka munal derisa ta fitoj kënaqësinë tane dhe se nuk ka ndryshim me as fuqi se me ndihmën tane. Po vërejnë vëllezër se këtë dua pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk ju janë ku njerëzve kundër Allahut azza wa jall, po janë ku Allahut për atë që ja kanë bërë njerëzit atij. Dhe kjo është dallim shumë I madh. Ka dallim domethënë më janë ku njerëzve nga Allahu dhe më janë ku dhe të janë kohësh Allahut. E para është kundërshtimi Allahut, nësa e dyta është adhurim për adhurime më të mëdha, që ka thonë edhe Allah azza wa jall në gjuhën e Jakubit alayhis salam inma ashku bathi wa huzni ila Allah. Unë pikëllimin tim dhe brengën tim ja shfaqej dhe adhurzoj vetëm se Allahut, e paraqes vetëm se Allahut subhanahu wa taala. Madje në këtë rast pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vëllazër nuk lipi me ju largu sprova. Edhe nuk lipi pejgamberi alayhis salatu wasallam ju shëru plagët që I kishte. Gjithashtu edhe nuk lipi pejgamberi alayhis salatu wasallam fuqi për muhakma ndaj tyre. A me kërkoj diçka që është shumë e madhe dhe që do të më ka brengë çdo besimtarit, mos u hidhro, mos u hidhno me mua ja Rabb. Domethënë brenga e vetme që duhet me pas, gala e vetme që duhet me pas njeriu muslimani është jo pse unë po heki, pse unë s'po sprovona, po ja Rabb, domethënë ai ti I kënaqur me mua, që kjo mua më intereson. Sikur se ishte edhe rasti me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Domethënë rasti I Taifit është rast shumë I rënd, I vështirë për pejgamberin alayhi salatu wasallam, pejgamberi Allahut edhe në këtë rast e kishte gale kënaqësinë e Allahut xhalla xhelalu, sepse Allahu nëse është I kënaqur me ti, domethënë çdo plagë ka mu bë durueshme. Edhe çdo humbje ka mu bë vogël, edhe çdo sprov ka mu bë pastaj e përballueshme. Që ata dy pronarët që I përmendëm, Utbe ibn Rabia dhe Shejbe ibn Rabia, që ishin në Mekas, kur e pan këtë gjendje pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kopshtin e tyre, sikurse për një çast, domethënë, ju zbut zemra atyre, zemra njerëzore atyre, edhe ndikoi ndoshta edhe lidhja fisnore që kishin me ta, dhe urdhnuan Addasin. Addasi ishte një shërptor krishter që I kishin këta dy. E urdhnuan Addasin dhe I than: "Khudh qitfan min hadha al-inab fada'hu fi hadha at-tabaq thumma idhhab bihi ila dhalika ar-rajul fakul lahu ya'kulu min."
Ka thonë merë një kalavesh rushit, ose merë këtë kalaveshin e rushit dhe vënoje në enë, dhe atë enën shkoj afroja ati njeriu, atë janë hije, dhe thuj që të hanë prej asaj ene. Dhe kështu veproi Adasi. Adasi o vëllezër, kena me përmend, disa prej ulemave kanë llogarit ose kanë rendit në listën e sahabëve të pejgamberit alayhis salatu wasalam, edhe pse nuk ka një transmetim të saktë sa i përket islamit të tij. Mi po tash jemi duke thonë në këtë ngjarje kemi arrit kur ka qenë krishter. Mi po shërptori këtyre dy me kazve që ishin mushrik. Mi po ato nga dhe mëshëria që e panë për pejgamberin alayhis salatu wasalam që ishte dhe mëshëria e çastit, e që kjo zakonisht është efekti i kundërt, në kur e shef njërin të ult, të nënçmuar, poshtësuar ose dopt, dikush edhe e mëshiron. Nëse e shef pak të fortë, dikush edhe pastaj bëhet kryenes, sikurse ishte rasti me këta dy. Këta ishin për armiqtë të pejgamberit alayhis salatu wasalam Mekë, nëse atash po e përjetonin falloj dhe mëshirie. Si do të qoftë, Adasi vepron ashtu siç thanë, shkon e mur atë enën, kalaveshën e rushit dhe afron pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po e zgjat dorën pejgamberi Allahut dhe po thot bismillah. Dhe po e merr dhe po e han atë rushin që e kishte pranë vetes. Mi po kur e niti këtë fjalë bismillah, po çuditet Adasi. Dhe me Habib i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, wallahi inna hadha al-kalama ma yaquluhu ahlu hadhihi al-balda. Ka thon pashallah këtë fjalë që e tha aty, nuk e thonë njerëzit e këtij veni. Do thon pikati këtë laf. Atër pejgamberi alayhis salatu wasalam nuk i përgjigjet kësaj ose kësaj kurreshte që i kishte Adasi, po ja kthen me një pyetje atina. Dhe i thot min ayil biladi anta ya Adas wa ma dinuk. Ka thon për cilit vendi je ti Adas dhe cila është feja jote. Adasi thot jam krishter dhe jam prej vendit Ninawaj. Ninawaj është qytet vëllezër i lashtë, domethënë i ka në Mesopotamis ose në veri të Irakut tash, domethënë ka qenë prej qyteteve të mëdha dhe ka qenë kryeqyteti perandorisë vjetër asiriane. Sidoqoftë, kur dëgjon pejgamberi alayhis salatu wasallam emrin e këtij qyteti, i thot min qaryati ar-rajuli salih Yunus ibn Matta, thot pe qytetit të atij njeriu të mirë Yunus ibn Matta alayhis salam. Çuditet Adasi dhe i thot çish e njefti Yunus ibn Matta. Me një transmetim është përmendur se thot veç 3 vetan prej vendit tem e kanë njoftë këtë si emër, pikati këtë emër. Atëherë pejgamberi alayhis salatu wasalam i thot dhaka akhi kana nabiyyan wa ana nabiy. Ka thonë ai është vëllai jam, sepse ai ka qenë pejgamber dhe unë jam pejgamber. Edhe në këto momente kur e dëgjon këtë fjalë Adasi, i hudhet dhe përçafon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ja puth kokën atij, durt atij dhe këmbët e tij. Por arsye çfarë vëllazër? Sepse po e dëgjon një informatë që nuk është informatë e zakonshme me ditë dikush prej këtyre vendeve që kanë qenë gatishëm në arabik. Po ka thonë këta mundet me ditë vetë se dikush prej pejgamberëve. Edhe është lidhja interesante e pejgamberëve vëllazër. Se jo rastësisht është një person përpara pejgamberit alayhis salatu wasalam bashkë në këtë gjendje një njeri i cili është i Nenevejit, qytet i largët. Pse bashkë Yunusin alayhis salam? Po sigur se Allah azza wa jalla po do më thonë pejgamberit alayhis salatu wasalam me ngushëllu dhe më thonë këshire, sikur se edhe vëllezërit tu më harët që janë është sprovu Yunusi alayhis salam, i sprovu edhe ti. E kanë refuzuar edhe kanë braktis popullit i Yunusin alayhis salam edhe ti kanë vetë braktis. Mi po ajet më pastaj e kanë me besu edhe ti. Ai ka dalë pastaj fitimtar edhe kimë dalë edhe ti. Më thonë nuk është edhe rastishme kjo, bashkë pse Yunusi alayhis salam. Gjithashtu është interesant vëllezër këtë ngjarje edhe rasti i Utbes edhe Shejbes. Utbe dhe Shejbe ibn Rabia disa ditë dhe shumë raste kanë pasur me pejgamberin alayhis salatu wasallam me besu, po prapë se kanë besu. Shumë mundësi kanë pasur, shumë fjalë kanë dëgjuar pejgamberit alayhis salatu wasallam, prapë nuk e kanë besu. Shumë ngjarje dhe momente ka pas ku është dëshmuar dhe ka dalë shumë shesh pejgamberia e tij, po prapë se kanë besu. Ndërsa Adasi veç me një bash bisedim që e bane pejgamberin alayhis salatu wasalam minera besoj. Sikurse Allahu azza wa jall kur ja çel zemrën dikujt ja bjerr një pejgamber prej Mekës, kemë shkutin në Taif, jo për Taifin, po kemë shku për Adas. Kemë shkuti prej Mekës në Taif, jo Adasin me ta prun Mekë, ti kemë shkuti Adas. Sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka shku pejgamberi alayhis salatu wasalam sepse Allah ka dashur shumë. Edhe pse këtu në këtë rast nuk ka përfituar vetë Adasi. Kemi përmendur inshallah disa mësime që nxirren që
përfitimin më kryesor e ka pas pejgamberi alayhi salatu wasallam sepse i është dashur si përvojë në jetën e tij. Mirë po, në këtë rast, domethënë atë dasje e pranon vetëm me bashkëbisedim të vogël dhe të shkurtër me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj niset pejgamberi alayhi salatu wasallam, vazhdon rrugën e tij, Adasi po kthehet te Utbe ibn Rabia dhe Shejb ibn Rabia, dhe pse ka qenë ki bash, domethënë zotëria ka pas Utbe ibn Rabia, dhe ai thot "Wejleke Adas, ma laka tuqabbilu ra'sa hadha ar-rajuli wa yadayhi wa qadamayhi." Thot çka shpuna jote Adas? Çka gjet që ja pusë kokën, durt dhe këmbët atij njeriu? Adasi tha "Ja sayyidi, tha o zotëria jam. Ma fil ardi shay'un khayrun min hadha." Ka thon pasha Allah, ka thon nuk ka diçka në tokë, në fytyrë tokës më të mirë se sa kjo. Ka kallzu diçka që thot nuk e din, ja la ya'lamuhu illa nabi. Nuk e din vetëm një pejgamber. E pastaj Utbe ibn Rabia nuk është, domethënë kur ta mshël Allah azza wa jalla zemrën, dhe kjo është dëshmi tjetër e asaj që kemi përmendur se më herët, që tha dhe Allah inaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ti nuk e uzon kanë don, Allah e uzon kanë don. Domethënë tash Utbe ibn Rabia po ja dëshmon edhe një njeri tjetër, po ja dëshmon se ki veç pejgamber, nuk ka se më ka tregu diçka që se dhe veç një pejgamber. Çka i tha? Nuk tha ai kanë diçka që dëshka me menu mirë, kur të shkojnë në Mekë kena me këshir. Jo. Po i tha pastaj Adasit "Wayhaka ya Adas", ka thonë mirë për ti o Adas. La yasrifuka an dinika fa inna dinaka khayrun min dini. Ka thonë këshira mos të largoje ki nga feja jote sepse feja jote është më e mirë se feja e tij. Ku e di ti feja jote, feja e tij? Ti nuk e di, thonë, më ka mshël Allah azza wa jalla zemra dhe ki pastaj nuk ka ditë çka më thonë. Në rukëtimin ose edhe kthimin nga Taifi o vëllazër, pejgamberi alayhi salatu wasalam u nalte në një vend që quhej Wadi Nakhla, lugina e palmës, kështu ka pas emrin, dhe bashkë në këtë vend ndodhi diçka shumë e çuditshme dhe papritshme. Domethënë një grup i xhinëve o vëllazër, krijesa prej krijesave të Allahut, kaluan pra të pejgamberit alayhi salatu wasalam përderisa ishte duke fal namazin e sabahut, edhe dëgjon Kur'an prej tij. Wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-Qur'an. Allah ka përmendur këtë ngjarje domethënë në surën Ahqaf dhe surën Jinn. Një grup ja dërgon, thot Allahu idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn. Ti kena dërguar ti një pjesë, një grup të xhinëve. Thot Ibn Abbas kanë qenë 7, diku 7 pe mufesirëve kanë qenë 9. 9 e xhino. Njënë mesin e tyre ka qenë njënë që ka pas emrin Zauba. Zauba ka qenë njënë prej xhinëve që kanë ardhur, mirë po këto kanë ardhur për një vendit në Kufit, sot është në Kufi Nusaybin ose Nusaybin, i vend një qytet që është në kufinin turko-sirian. Për ati vendit largët kanë ardhur të xhinë dhe kanë taku pejgamberin alayhi salatu wasallam duke lexuar Kur'an. Dhe kur e kanë dëgjuar, pastaj kanë besuar dhe janë kthyer tek populli i tyre mundërin. Nuk është tash tregimi jon për me tregu, mi pa Allah azza wa jalla ja çon disa xhino prej Nusaybin. Ja çon pejgamberit alayhi salatu wasallam me besu. Që kjo tregon edhe çka udhtimin Taifit dhe vëllezër nga dukja, nga pamja jashtme, nuk ishte një udhtim që pru diçka. Nuk ishte një udhtim që ardh me frytet e veta, apo nuk i sjellë frytet e veta. Ama çka? E dha një fryt që nuk e ka prit kurkush. Pejgamberi alayhi salatu wasallam po shkon me thirr fisin të Takif, asjanis për pranon pitjenve, bile për kundrazi po e sulmojnë. Ama pejgamberi alayhi salatu wasallam po e beson se është pejgamber Adasi. Dhe po ja çon disa e gjino prej Nusaybin. Njënën për një Nawajit, njënën për Nusaybin, që me tregu që t'i bane tonën, une bajt shka du, e që është sikur se po do me thonë Allahu subhanahu wa ta'ala ketë. Andaj ti nuk e din vëllezër se frytin tanë që e kem bjelti, ku e vendosë Allah. Ka mundësi do një i folti 100 vetave, po me ta pranu veç një. Ka mundësi ndoshta i fol dikuj dhe ti nuk ta mërmejna që e ka pranu, ama e qatë fjallë tonë ndoshta e ka analizu dhe pastaj ajo i ka dhënë frytet e asaj që është dashur me dhënë. Andaj atë ditë nuk e pranon Islamin Taifi. Apo, ama historia e Taifit nuk përfundoi këtu. Sepse pejgamberi alayhi salatu wasallam që ishte zemrën që kishte me iman, sikur sa tha që unë e bona temën që është farën e mbjellone, pastaj kur mbin kjo është në dorën e Allahut subhanahu wa ta'ala. E Aisha radiallahu anha vëllezër kemi përmend shkurt një hadith që sot do ta përmendim pak më gjatë. E pyeti pejgamberin alayhi salatu wasalam, më vonë pas disa viteve,
dhe i tha se cila është dita që më e rënë, domethënë ka ndonjë ditë më të rëndë se ajo që e ke përjetuar në Uhud. I ka thonë, hel ata alejke yawmun kana ashadd min yawmi Uhud, ka pas ndonjë ditë që ka qenë më e rëndë dhe më e vështirë se dita e Uhudit. Pejgamberi alayhi salatu wasalam tha, laqad laqitu min qaumika ma laqit. Thot pi popullit tan kom hek shumë. O kana ashadd ma laqitu minhum yawm al-aqaba. Dhe më e vështira ka qenë ata kur më kanë refuzuar, kur kum shkuan Taif. Dhe më kanë refuzuar ata dhe pastaj thot falem yujibni, do të thonë shkova edhe ja paraqita veten time ala ibni Abdilay ya Leilin ibnu Abdi Kilal ose Kulal. Thot shkova ja paraqita vetes, nuk më pranuan ato, pra nuk më besuan. Dhe thot fantalaqtu wa ana mahmumun ala wajhi falam astafik illa wa ana bi qarni al-tha'alib. Thot dhe pastaj jam nis për në Mekë. Thot dhe nuk kam ditë çka jam duke bën dhe kam duke shku. Derisa nuk kur jam kthjell, domethënë jam kthjell kur e kam pa veten, kam qenë në një vend që ka pasur emrin Qarnu al-Tha'alib. Qarnu al-Tha'alib vëllezër ulemaja kanë përmend ku është bash. Dikush ka thonë është Qarnu al-Manazil, që është njëra prej mikateve të haxhilerëve. Dikush tjetër ka thonë është në afërsi të Minës. Domethënë, sido që të jetë, domethënë tregon që pejgamberi alayhi salatu wasallam ka ecë, ka bërë shumë hapa, ka bërë kilometra vëllezër dhe nuk i ka ditë prej brengës dhe prej vështirësisë që ka pas, nuk i ka ditë se ku të shku. Pse vështirësisë ne tham se është Taife ka refuzuar, tash Mekka është bërë rrezikshme më. Ku të shku? I po çka ecë pejgamberi alayhi salatu wasallam dhe tash po thotë se kjo edhe ka qenë dita edhe më e vështirë se sa dita e Uhudit. Thot kur e kam pa veten se jam Qarnu al-Tha'alib, e kam pas që thot për mi kokën time, domethënë kishte si një rre që mbaj ke hije, fa nadhartu fa idha fiha Jibril, dhe pas Jibrilin alayhi salam, fa nadani fa qal inna Allaha qad sami'a qawla qaumika laka wa ma raddu alayk. Thot Allah azza wa jalla ka dëgju. Dhe këtu pak pohohet një cilësi prej cilësive të Allahut azza wa jalla, ka dëgju fjalën e ose përgjigjen e popullit tanë që ta kanë bërë ti, o ka të bëthe i lejke melek el gjibali le të amurahu bima shi'ta fihim, dhe ta ka dërgu me laqen e maleve, dhe banë qka dush, urdnoj me qka dush, mi po, e cila pastaj i ka thonë in shi'ta në uthbika alihim u lëkhshebejn, nëse do kam i bon rafsh, kam i bon bashkë dy kodrat e mdoja, e lëkhshebejn është Ebu Kubejsi, edhe ku a i ka ani, që janë dy kodrat e mdoja, dy malet e mdoja, që janë mes Mekës, apo? Në mes këtyre dy kodrave dhe maleve është Mekja. Dhe po thot, ja ka dërguar një melaçe të maleve për mi thonë që nëse doni bëjmë rafsh Mekën, për arsye të refuzimit që ta kanë bënë, një pjesë muslimanëve mendojnë edhe se këtë shkuptojnë këtë hadith dhe mendojnë që ky hadith është ka të bëjë me Taifin, për arsye se përmendet më njëherë pas Taifit. Dhe mendojnë që refuzimin që ka bërë Taifi, Allah ja ka dërguar një melaçe pejgamberit alayhis salatu wasallam që më bë rafsh Taifin. Mi po e saktë është që Akhshabejn është për qëllim dy malet dhe kodrat e Mekës, të mëdhojat Mekës që Mekja është mes dyre këtyja. Se kena thonë është Mekja është në Luginë nëse i kujtohet njëna për ligjëratave. Andaj kjo është drejtësia, për arsye se Mekasit janë ata të cilët e detyruan pejgamberin alayhis salatu wasallam me dalë në Taif. Mekasat ishin ata të cilët domethënë e kanë kundërshtuar me ditë edhe me muj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nëse Taifi veç një herë. Apo, andaj më e drejta edhe pse Allahu bën çka don, ishte që ta dërgon këtë melaçe në për Mekën, për banorët e Mekës që kanë dashur e kanë refuzuar ose kanë bërë diçka tjetër, edhe pse një pjesë ulemave edhe lidhen edhe me Taifin, se do shoft në këtu po ndale për me tregu diçka shkallëse, se sabri që ka pas pejgamberi alayhis salatu wasalam nuk ka qenë nga paaftësia e tij. Jo, ka pas mundësi për muhakmar. Tash po i vjen momenti pejgamberit alayhis salatu wasalam që po i jepet mundësia për me dënu. Do thonë deri tash ata të tjerë kanë pas mundësi me i bësh atë kanë dashur. Mi po tash pejgamberi alayhis salatu wasallam këtë moment po ka diçka në dorë që me i dënu. Mi po çka zgjedhë pejgamberi alayhis salatu wasallam? Zgjodhi me mëshiru. Andaj çka tha bal arju an yukhrij Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wahdahu la yushriku bi shay'a. Tha jo, tha përkundrazi, tha unë shpresoj te Allah që Allah ka me nga pasardhësit e tij e tyre ka më nxjerr dikant që ka madhruar Allah një atë vetëm pa i bë shokati. Domethënë edhe në këto momente pejgamberi alayhis salatu wasallam ka menduar për dikant që ende nuk është gjallë dhe ende nuk ka lind. Edhe kjo këtu po del në shesha që përmendëm edhe në fillim të ligjëratës, që është morali, fuqia e moralit të pejgamberit alayhis salatu wasallam, se në këto momente tash ka zoje. Ku po të bojnë keq edhe ku të kanë sulmuar dhe kur kanë prunë në një gjendje që ti nuk e ke ditë ka i duke shkuar dhe ka i duke ecë. Në këto momente pejgamberi sallallahu alaihi wasallam domethënë ka zgjedh
që me i mëshiru ata. Andaj kanë thonë, e kanë përmendur ulemoja një rregull që ja vlen me majt mend Lazar, ku ka thonë men ada hak Allahi fik, fala tudayyi hak Allahi fi. Ne jemi njerëz dhe ndaj njëri tjetrit kemi hak edhe obligime. Andaj kanë thonë kushdo që e humb ose e anashkalon hakun tan, mos e anashkaloti hakun e tij që e ki ndaj Allah, te Allah azza wa jall. Gjënjani kine hak ndaj njëri tjetrit. Nëse ai e ka shkel hakun tan dhe të ka hung hakun tan, ti mos e hang ton hakun atij. Nëse ai të sjell kesh, ti sjell mirë, sepse Allahu azza wa jall ka thonë idfa billati hiya ahsan. Të keqen që ta bën mundohu me kthim më të mirë. Do të ndalim te disa mësime vëllezër që i kanë përmendur ulemoja nga kjo pjesë e sirrës që kemi përmendur ligjëratën e fundit edhe të sotshmën. E para për këtyre dobive është se thirrsi nuk duhet me mat thirrjen e tij dhe davetin e tij me dorë trokitit ose me numra, po duhet me këshirë me sinqeritet edhe me qëndrueshmërinë në hak. Do të thonë ka njerëz që veprojnë vetë se kur lavdrohen, nëse i thotë dikush se ke fol shumë mirë, domethënë ke qenis shumë mirë fjalën, shumë ke pëlqy shumë, ai çfarë punon, nëse dikush e kritikon, ai domethënë nalet edhe ftofët, edhe ndoshta e braktisë edhe këshillën edhe davetin. E kjo nëse bën kështu, domethënë kjo tregon që piknisja e tij ka qenë, domethënë lajket e dikujt, pëlqimet e dikujt, dorëtrokitet e dikujt, mirë po nëse ai kish pas sinqeritetin te Allahu azza wa jall, ai kish vazhduar ata pa më parasysh e shon dikush apo e lavdron dikush. Andaj pejgamberi alayhis salatu wasalam në Taif nuk murr lavdata, përkundrazi murr fyrje, sharje. Nuk murr pejgamberi alayhis salatu wasalam lule, po murr gurxhi, ama pejgamberi Allahut mbet pejgamberi Allahut, mbet Rasulullah edhe para refuzimit, po edhe pas refuzimit. Gjithashtu vëllezër, domethënë ne thamë që nuk matet thirrja jote, daveti jot me dorë turkite, po nuk matet edhe me numra. Pejgamberi alayhis salatu wasalam ka treguar që ka pas pejgamber, domethënë sikurse Nuhu alayhis salam që Allah azza wa jalla ka përmendur në Kur'an, që ka thirr me shekuj ka thirr, ka janë përgjigj pak. Po pejgamberi alayhis salatu wasalam Buhari dhe në Muslim, veçanti që ta përmendim është Muslim, transmetimi ka thotë uridat alayya al-umam, janë paraqit umetet, popujt. Dhe thotë kam pa faraitu an-nabiyya wa ma hu ruhayt. Kam pa një pejgamber dhe me veti ka pas ruhayt, një grup njerëzish, domethënë perin 3 deri në 10, që e kanë pasu dhe kanë ndjek dhe kanë besu. Wa an-nabiyya wa ma hu ar-rajul wa rajulan. Kam pa pejgamber që me veti ka pas veç një ose 2 pasues. Wa an-nabiyya laysa ma'ahu ahad. Dhe kam pa pejgamber që nuk ka pas pasues. Domethënë e ka çuar në vend detyrën dhe misionin që ka dhënë Allah, po si është përgjigj kurkush. Dhe kjo hadith vëllezër tregon se numri i pasuesve nuk është i vetmi matës i suksesit. Andaj ka tregon ulemaja Peter Euzaiu por Ata ibn Abi Rabah, thot wa huwa a'lamu ahli al-ard, mata Ata ibn Abi Rabah wa huwa a'lamu ahli al-ard. Ka vdek Ata ibn Abi Rabah duke qenë njeriu më i ditshëm në rrugën toksor në atë kohë. Thot amon mejlisin e tij kanë prezantuar veç 9 ose 10 veta. Illa 9 aw 8, 9 ose 8 veta. Domthon ka qenë më i ditshëm në atë kohën e selefit po flasin, domthon. Kohën e parë gjenata e para më kanë prezantuar veç 8 ose 9. Imam Buhariu vëllazër ka pas një sprovë në fundin e jetës së tij, është provuar me disa prej pushtetarëve, edhe disa prej ulemave, sidoqoftë nga frika e disa prej pushtetarëve, njerëzit e kanë braktisur ata përveç një pakice të familjes që ka pas ngashur ose të disa talebeve të fakt, mi pa ka vazhduar me shpjegoj librin e tij, dhe pastaj pas vdekjes Allahu azza wa jalla ban librin e tij, librin më të saktë pas librit të Allahut subhanahu wa taala që ka të bëjë me hadithet e pejgamberit alayhis salatu. Është rasti edhe Ibn Malikit. Jo Imam Maliku, Ibn Maliki, që është autori i Elfijes. Ibn Maliki vëllazër tregon se kur është caktuar si ligjërues në Damask, ka pas raste që si ka ardhur kurkush në ders, ligjërat. Derisa ka shkuar dhe i ka thirrë njerëzit, ka thonë njerëzit kush do më mësu qiraetet, o njerëz kush do më mësu arabishën. Si është përgjigj ndoshta donjëherë askush atë ka shkuar te shtëpia. Am pastaj pas disa dekadave vëllazër, fillojnë ulemaja me shpjeguu Elfin e tina, që ka të bëjnë me gramatikën e gjuhës arabe. Dhe pastaj edhe vazhdim, domethënë që 7 shekuj, domethënë libri i tij është për librave bazë në gramatikën e gjuhës arabe, që është gjuha e Kuranit. Ama ai në këtë sukses nuk e ka pa në jetën e tij. Ama e ka bërë vetën edhe Allahu azza wa jalla ka pa diçka në zemrën e tij që e ka bërë librin e tij, që më kam libër bazë që më mësu gjuha e Kuranit. Po dhe në rastet bashkëore, për Sheikh Uthemini tregon vëllazër. Sheikh Uthemini tregon se fillim i ka pas ligjëratat me mektebën e xhamis në Noneze. Xhamis qendrore të qytetit.
Që ati ka pas deshët, mi po thuhet që nuk ka prezantuar ligjëratat e tij veç se një pak numër, domethënë ke mujt me njëv me një gishtat e një dorës. Ka pas raste të veç një talebe ka pas. A mos është nal. 20 vjet kështu. Dhe pastaj pas 20 vjetëve për arsye se kanë filluar më ushtu xhamati ose talebët, është detyruar me dal në xhami, me mot ligjëratat dhe pastaj më me qindra dhe me mia talebi ka pas, jo veç qytetit dhe po edhe për vendeve tjera. Allah azza wa jalla donere sprovon dikon me pak, donere sprovon dikon me shumë. Amaj nuk do të munal sepse do të me kanë synimi i tij, sinqeriteti për hir të Allahut subhanahu wa taala. Rasti ibn Uthayminit vëllazër, edhe pastaj edhe kur është bën me shumë xhamat, Sheikh Uthaymini ka pas raste që donjëherë doni ligjërate ka treguar vetëm një personit. Do të thonë kthim pe xhamis në shtëpinë e vet, i ka kallzu vetëm njërit, ja ka shpjeguar një libër. Rrugës pe xhami deri në shtëpi, ja ka shpjeguar vetëm njërit. S'ka thonë unë çash jam bën një herë që kam shumë xhamat, unë çash nuk lodhna vetëm me një. Po e kam i prit vetëm kur bëhen shumë. Jo, domethënë detyra e tij është me tregu pastaj se Allah azza wa kur të hap, kur e mbin atë farë që e ke mbjell, nuk dihet a mbin apo se mbin hiç, me rëndësi me fitu shpëlimin e Allahut subhanahu wa taala. E dyta vëllazë, pedobive mësimeve është se refuzimi nuk bën me nal misionin. Pejgamberi alayhis salatu wasalam u refuzon nga Mekka, shkojnë Taif. Refuzon nga Taifi, pastaj ka më shkuar në për vende të ndryshme me u paraqit disa fisave tjera. Po dhe ato pastaj s'kan me pranu, sidoqoftë. Pejgamberi alayhis salatu wasalam Taif kur u refuzu, shkoi me trogit një derë po syçel. Sepse Allah azza wa jalla ishte përgatitur me aqel një derë që ishte shumë më e madhe se Taifi, që ishte Medinja. Shumë më e madhe se Taifi që ishte Medinja, andaj ti nuk ban unal, nuk ban mu dëshpëru. Po nëse të mshelet një derë, domethënë ti nuk di, ndoshta Allah azza wa jalla ta çel një derë që ose ndoshta do një dritare të vogël, që ti duket e vogël ama është në realitet një dhuratë shumë e madhe, po ti nuk e di. E treta vëllazër është se lëvizjet strategjike nuk bin ndesh me sinqeritetin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka analizuar shumë mirë pozitën e Taifit, banorët e Taifit, ndikimin e fisit të Takif që e kishte. E krejt me radhën ton. Kjo tregon çka se pejgamberi alayhis sallam ka qenë vizionar, ama edhe ti që dush me i mat gjana të mirë. Andaj daveti domethënë nuk është punë pa plan. Sinqeriteti nuk e përjashton strategjinë. Domethënë tevekuli nuk e përjashton përgatitjen. Besimin ka dhe nuk e përjashton marrjen e sebeve kështu më radh. E katërta prej mësimeve është se nga njerëz sprova vëllazër, një sprovë e rrejt tregon se ti ende je në rrugë. Disa njerëz mendojnë që nëse Allah azza wa jall më do mu, duhet më mhekt këtë mirë. Ama ngjarja e Taifit tregon ndryshe. Pejgamberi alayhis salatu wasallam ka qenë njeriu krijesa më e dashur e Allahut azza wa jall, mi po Taifi ka qenë prej momenteve më të vështira në jetën e tij. Që tregon shka se vështirësia nuk është domosdoshmërisht, domethënë shenjë se janë rrugë të gabuara. Po Allah azza wa jalla do ne të jap doni vështirësi, doni sprov, për arsye se po do me të bëhet terbije, po do me të eduku për dënje për etapave të radhës të ardhshme të jetës tonë. E pesta prej dobive është se Allahu mundet me ngushëllu robën e vet përmes dikujt që ai asnjëherë nuk e pret. Kush e ka menu vëllazër se pejgamberin alayhis salatu wasalam në Taif ka me ngushëllu një shërptor pinin e Wahid, Adasi. Apo nuk ishte prish i Taifit, as nuk ishte pasionik, shërptor. Atë shërptor i huaj as nuk ishte i venit vet. Pa pozit, pa fuqi, pa pasoni, pa mundësi për me mbrojt pejgamberin alayhis salatu wasalam. Se ka pas këtë mundësi, se vet rroba kanë. Ama Allah azza wa jalla sikur se po do mi kallzu që nëse ti mshelin ato zemrat e veta, banorët e Taifit unë ja qeli zemrën Adasit. Nëse ato që i ki afër vetes nuk të besojnë, ta biti kanë pinin e Wahid me të besu. Nëse njerëzit nuk të besojnë, ti vion e xhenat me të besu. Ti me rëndësi ti dosh me bëu tonën, pastaj Allah azza wa jalla bën çka do, subhanahu wa taala. Andaj Taifi vëllazër po edhe me kasit, domethënë Adasin e ka pasur si shërptor, ama pejgamberi alayhis salatu wasallam e ka pasur si mundësi davetit. Si një zemër që mundet me besu Allahun azza wa jall subhanahu wa taala. Andaj në momentin që Adasi ka shfaqur një interes, pejgamberi alayhis salatu wasallam ka shfryzuar për me bëu davet. Që do të më kanë edhe kjo mësim tjetër, domethënë edhe ne do të më shfryzojmë çdo rast të mundësi që na jepet për me bëu davet dhe me thirr dikan sepse nuk dina ku mundet me mbi një farë që ti e ke mbjell më herët. Andaj ti mundesh me dash një rezultat të madh, ama Allah subhanahu wa taala ta çon një rezultat të vogël ndukje, ama në realitet ka me të bëjë hajër shumë të madh në zemrën tonë. Dhe e fundit për dobive vëllazër është se
Islami nuk lidhet me një vend ose me një popull ose me një fis. Domethënë pejgamberi alayhi salatu wasalam ishte në Mekë, ama Islami ishte rahmeten lil alamin. Ishte rahmet për këtë njerëzimin. Edhe pse Mekë ishte vendi më i dashur i tij, ai prap dul pi Mekës për me shku në Taif, pastaj ka më dal prap pi Mekës, ka më shku në Medinë për me treguar që nuk ban me kufizu davetin dhe thirrjen veç në familje ose veç vendin tan ose veç popullin tan. Andaj vëllezër, për fund Taifi nuk na mëson neve se veç se sa është lëndu pejgamberi alayhi salatu wasalam, sikur u përmend herët, por na mëson se qysh pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk e lejoi që dhimbja e tij, domethënë t'i bante keq zemrës së tij. Domethënë pejgamberi alayhi salatu wasalam dult nga Taifi plagos, ama jo i hakmarrës. Plagos ama jo hakmarrës. Dul i refuzum ama jo i dëshprum, alayhi salatu wasalam. Dul pa fitore dukshme, ama me një fitore që ishte shumë e madhe që do të kuptoj më vonë, po më e rëndësishme se dul me misionin e përmbushur. Domethënë çojmë vend atë mision që e kishte ngarkuar Allahu subhanahu wa taala. Andaj Taifi vëllazër nuk ishte fundi i pejgamberit alayhi salatu wasalam, ishte pjesë e përgatitjes për etapat e radhës. Do të shohim inshallah në ligjërata të tjera se si Allahu subhanahu wa taala pasoj do t'ia sjell pejgamberit alayhi salatu wasalam një ngushëllim të madh, që është Israja dhe Miraxhi. Gjithashtu do të atakon me fise të ndryshme, Mekase, po edhe jo Mekase, në pastaj do të ndodh beslidhet e Akabes, pastaj do të vjen edhe Medinë, por arsye se Allahu azza wa jalla din urtësinë e çdo sprove, se çka ka përgatitur Allahu azza wa jalla pas asaj sprove, veç ti do të shmekon në rob që i nështrosh Allahut subhanahu wa taala. Lutim Allahun azza wa jalla që të na bën Allahu për atyre robëve që nuk ndalem dhe që synojmë vetë se kënaqësinë e Allahut derisa ta fitojmë atë. Dhe të na bën Allahu azza wa jalla besimtar që ashtu siç po shoqërohemi me mesirën e pejgamberit alayhi salatu wasalam këtë dunjë, na bën për atyre që në këtë dunjë shoqërohemi me sirën praktik, po edhe gjithashtu edhe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam xhennet. Wallahu ta'ala alaihi sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.